90 minuta, ndryshimi math në shkolla. Arsimimi para universitar në Shqipëri duket se po shkon drejt një ndryshimi sa të bujshëm, aq edhe tronditës, pasi orët e mësimit pritet të zgjasin nga 90 minuta. Për ta bërë më të lehtë çantën fëmijëve, një grup mësuesish, prindrish, nxënësish dhe psikologësh kanë propozuar reduktimin e lëndëve nga 6 në 3 në ditë. Sipas reformës së re të Ministrisë së Arsimit që prej një shkurtit, mësimi për çdo lëndë nuk do të zgjas më 45 minuta, por 90 minuta. Propozimi duket se ka marrë dhe bekimin e kryeministrit Edi Rama, i cili e ka vlerësuar platformën si arritje të madhe. Ministria nga ana tjetër pretendon se përqendrimi i nxënësve në vetëm 3 lëndë do të jetë më produktiv dhe do të paraqesë më pak ngarkesë tek nxënësit, mësuesit, por edhe te prindrit.